Ferizaj nga tani e tutje ka një adres të re që i mungon të prej kohësh. E dizajnuar enkas për rehati, biznes dhe qëndrime vërtet të paharrueshme, Central Hotel. Për hapjen e këtij destinacioni, shumë fytyra publiku mblodhen për të qenë dëshmitar të këtij investimi madhështor të familjes së mirënjohur Bekteshi. Pas një eksperiencë të gjatë dhe të suksesshme në Zvicër, ata zgjodhen të kthehen e të investojnë aty ku urre zemra, duke i lënë Ferizajt një super vepër. Ky hotel me 60 dhoma nuk ofron thjesht një fjetje, por një hapësirë ku çdo moment ndihet plotësisht i veçantë dhe i ngritur në një tjetër nivel. Çdo dhomë është e menduar me detaje, e kuruar me një elegancë të pashoq, duke pasur në mendje komoditetin dhe thjeshtësinë maksimale për t'ju bërë të ndiheni si në shtëpi. Të ftuar ishin edhe shumë yje fytyra publike të cilët që nga dita e parë po e shndërrojnë këtë hotel në zgjedhjen e tyre absolute për momente relaksi. Kënaqësi tepër e madhe me u taku në hapjen e Central Hotel, një investim i familjes Bekteshi që me sa kuptova janë miqtë të mirë, a? Po. Kënaqësi që mora pjesë sot në këtë hotel. Pjesëmarrja ime ka qenë obligueshme, bazuar në miqësinë që kam me Dinon, me Shabanin, me Naserin. Nuk kom dëshu që e kanë bo një gjë të bukur, sepse duke u nisë prej kohës që njifem me ta për punën që kanë bërë në Zvicër, pikërisht në gastronomi, nuk kom dëshu fare që kanë bërë një gjë shumë bukur. E parë sot dhe vërtetova, edhe u kënaqa me këtë bukuri që kanë bërë, një objekt shumë i bukur, i cili do të zbukuroj gjithë Ferizajin. Dëshiroj dhe uroj që të kenë shëndet së pari familja Bekteshi, të kenë punë, të kenë njerëz nga Ferizaj dhe nga mbarë Kosova. Andaj të gjithë atyre që do të vinë në Central Hotel, e pash dhe vërtetova, ju pret një bukuri rrallë, si në restoran, si në hallin e restoranit, me terasat të ndryshme, ambientet e venaris, dhomat, kështu që punë dhe suksese. Një investim si shte edhe ty tepër i qëllum për në Ferizaj, unë besoj që Ferizaj ty ka desht një investim i tillë për një hoteleri, duke marrë parasysh që këta kanë munges të këtij tipit lloji të biznesit. E pave pak a shumë ambientin e brendshëm, i pave mbas edhe kushtet edhe dhomat, 60 dhoma, njësi akomodime, me gjithçka, domethënë kushtet si mungon këtij hoteli, është mbas së zgjedhje jote për shembull me kalu një vikend relax me fëmijët. Po, patjetër, unë kam ardhur, besoj që vikendin tjetër kam qenë me fëmijët këtu, edhe pse jo, Ferizaj njihet për sidomos këtë ambientin e restoraneve të shumta që i ka, të ushqimit, edhe mendoj që në Ferizaj nuk ka pas një meny të tillë siç e kanë këta. Nuk është meny tradicionale, me sa e di unë edhe kom provu normalisht, është ma shumë meny europiane, besoj që i përshtatet italianëve dhe të Zvicrës, dhe i dikon, ose francezëve. Natyrisht që unë kam ardhur me fëmijë dhe kam kalu vikende, her pas here si që kalojë në për disa pjesë të qyteteve të ndryshme të Kosovës. Kënaqësi shumë e madhe, unë të uroj gjithë të mirë aty, edhe fëmijëve edhe relax sa më të këndshëm në Central, destinacionin e ri Ferizaj. Faleminderit shumë, edhe unë besoj që kanë me vizitu shumë njerëz të tjerë të Kosovës, Centralin në Ferizaj. Faleminderit. Punina shumë krenar që po ka njerëz nga diaspora që po kanë dëshirën me ardhur me investu këtu në tokën tonë dhe me të vërtetë është një projekt shumë i mirë. Këta janë miq të familjes tonë atje në Zvicër, e njihemi shumë mirë dhe nuk e na lënë keq këtu me ardhur dhe punina shumë mirë që janë pjesë e këtij eventi shumë të mirë të organizuar. A të shkon menja me pas Centralin për shembull një destinacion nëse ki pun ka Ferizaj ose për relax, me qenë se i pat gjitha kushtet, a do jetë një destinacion që ti do e vizitosh me patjetër? Sigurisht që do jetë një hotel që kisha vizitu, po tash mos më bën pyetja veti dytja veti tretë. Po se e di që ti edhe i ki do far pyetje spicy, kështu që ama punina është shumë mirë. E rëndësishme është që edhe je mirë për ndryshe për sa i përket pjesës jashtë këtij eventi sot. Po të shojmë ko gjanë lëvizje, disa udhëtime, disa t'i kena përcjellë dhe na, që ka trena, se në që po na zbulojnë?
Me zbulu s'ka kur gjë, jam të jetu jetën, jam shumë i kënaqur me vetveten dhe jam të ecë përpara në aspektin e biznesive familjare dhe jam të provu me jap maksimumin që drejtem, përndryshe jam total në rregull. Nuk pas ka rënë për na lidhë diçka serioze me sa po kuptoj, a? Apo ti të pa janë se temës ti nuk e lën, i prap ti. Apo ajo, kallëzom nuk iku. Me të vërtetë s'ka kur gjë të reja. Por magjia nuk mbaron me akomodimin sepse Central Hotel dhe restoranti Elite bëhen bashkë për të sjellë një oazë të vërtet të shijes. Me një verari fantastike dhe një super interier, menuja pasur vjen nga një traditë gjatë kulinarie, ku shijet e paharrueshme të bëjnë të qëndrosh më gjatë e të darkosh më mirë. Ferizajt i ka mungu faktikisht një hotel i llojit tillë, po mendoj që i ka mungu dhe Kosovës. Kjo është aset jashtëzakonshëm edhe për Ferizajin e për Kosovën përgjithësi. Ideja ka qenë domethënë nga familja ose investitorët e këtij hotelit, faktikisht familjarët kanë nisë këtë iniciativë, një familja Bekteshi nga Ferizaji, ata janë afares shumë të njohur në Zvicër. Ate kanë këtë llojin e gastronomisë, ata e zhvillojnë një kohë gjatë në Zvicër. Pastaj dëshira e tyre e madhe ka qenë që në vendin e tyre të bëjnë diçka të mirë, që të ndihmojnë edhe komunës edhe të ndihmojnë edhe Kosovës në farë aspekte, sepse me këtë aset, me këtë hotel, ata i ndihmojnë jo vetëm komunës, jo vetëm popullatës, por edhe ndihmojnë edhe gjithëve. Kështu që hoteli jonë, domethënë si hotel central, Ferizaj, siç e keni vetë edhe vetë, ka një komoditet, një hapësinë të madhe, ka një mirëpritje të jashtëzakonshme, domethënë, e veçantë këtij hoteli nga benzoi nga shumë hotele të tjera është që ka një restoran në Elite poshtë, që është një restoran domethënë super ekskluziv, domethënë që besoj që shumë nuk e di ndoshta mos them me modesti, po ndoshta këtë Kosovë nuk ka askush, domethënë të mund nga infrastruktura, domethënë nga inventari, nga pritja, nga menyja, nga gjitha, domethënë kjo bën më specifike hotelin central. Me plot 60 dhoma në dispozicion, hoteli ofron tipologji të ndryshme për çdo nevojë dhe kërkesë të klientëve. Kemi disa tipologji të dhomave, duke filluar nga single room, double pak më ekskluziv, kemi suite, junior suite, kemi edhe apartamente. Kërkesa zakonisht më e madhe është për double room, double pak me tavolinë pune, double me, domethënë që është me balkon për shkak të cigares, po përgjithësi domethënë dhomat tek ne, më vonë mund t'i shohim, nuk është problem. Janë me hapësinë të mbyllshme. Mos them se 90% nga dhomat kanë balkon, që është shumë e mirë për klientët për cigare, sepse në dhomë nuk pihet duhani, pastaj diçka shumë e kërkuar, më shumë se 90% janë me balkon, pastaj kapaciteti i dhomave hapësira aty është shumë e madhe, shumica e dhomave janë me French bed, me krevat të madh, edhe pse personi e merr dhomën nishe, në shumicën e rasteve kemi dhomat që është pak më hapësi më të madhe, është veçori për tjerave, kështu që dhomat më të kërkuar janë këto, zakonisht me balkon, pse ne jemi komod, jemi në rregull sepse kemi shumë. Por jo vetëm kaq. Për ata që shohin këtë destinacion si pikë takimi për biznes, kompleksi ofron hapësira të dedikuara për fshirë të salla të mëdha konferencash të pajisura me gjithçka që duhet. Salla që kemi natë, që ta që kemi 3 janë kapacitetet të ndryshme. Kemi salla domethënë që është ma VIP, nëse don ka takime të biznes ose takime B2B, ose po në lidhje të kontratave kemi sallën poshtë, që është VIP room, e kemi cekë si VIP room, aty është më privat, domethënë për gjithçka dhe klientët janë më komod për me biseduar, për me bë marrëveshje që është mes tyre, që mos kenë interferencë nga larg dhe mos ketë pengesa nga askush. Pastaj kemi salla të tjera, domethënë salla e dytë që është pak më e madhe si hapësinë, arendimi i tyre mund të bëhet varësisht prej kërkesës klientit, ose me trembullak të tavolina, ose me round table, ose me teatr, kështu që varësisht nga kërkesa e klientit, ne jemi të gatshëm të ofrojmë shërbimin. Kjo qasje dhe vëmendje ndaj detajit po bën që hoteli të etablohet me hapa të shpejtë si një destinacion të jetë i preferuar. Po përshtypjet e para për neve që edhe për neve shumë rëndësishme si hotel është që ata njihen komod ku të vinë, janë të kënaqur me mirëpritjen që e bëjmë ne ndaj tyre. Komoditetin domethënë për dhoma, hapësira, domethënë qasja e lehtëshme domethënë për hapësira. Normal, tani pjesa e mëngjesit, domethënë po kryesisht klienti e lyp komoditetin edhe qasjen domethënë me staf, kështu që këto janë për neve është shumë rëndësishme kur klienti kthehet prapë. Ata klientë që na kanë dhënë fillim janë të na kthy prapë, që kjo është domethënë na marrin një feedback që hoteli është të punu, është mirë. Edhe ne gjithmonë jemi në kontakt me ta, e marrim çdo vërejtje, çdo sugjerim, çdo kërkesë për tyne, na mundon me bë update dhe me bë më mirë. Në fund të ditës, ky është vendi ku gjithçka bëhet bashk, me dhoma elegante, salla moderne konferencash, restorante verari plot shije. Central Hotel është gati t'ju mirëpres në zemër të Ferizajt. Një standard i ri mikpritje që do t'ju bëj të riktheheni sërish.